Ka 3 ditë që një person i familjes sonë ka ndruar jetë dhe ne shkojmë tek varri i tij për t'i hedhë ujë, por na thanë që nuk lejohet. Varet kush u ka thonë? Nëse ai që u ka thonë ka qenë hoxh, hajë inshallah boni çfarë u ka thonë hoxha. Nëse ai që u ka thonë ka qenë njëri i zakonshëm, po thjesht ka marrë vesh se nuk lejohet, kjo është çështje tjetër. E rëndësishme nuk ka argument në fen ton që duhet ujitur varri 3 ditë. Ashtu si që bëjnë disa njërës, nuk ka argument. Anë që se thot, ne e bëjmë që të ullet dheu, që të stabilizohet dheu, etyre, etyre, është qështje tjetër, pa në që se bëhet për efekt stabilizim të varrit, edhe jo për feje dhe për adhurim, sa është mirë, i bën mirë të vdekmit, a i ka nevoj për ujë atje, e ku digjohën etyre, etyre, gjitha këta në pralla, për cilat nuk ka argument fejnë Allahum. A më në që se aje bon për stabilizim të dheut, për që të ullet, pastaj hedhin dhe tjetër, që të ullet prapë e kudë gjonë, kjo është gjë tjetër pastaj. Po, kështu me fe nuk ka argument, nuk ka argument në fejnë e Zotit, që duhet u jitë varri 3 ditë rjeshtë.